Mike Pence vizitoi Shqipërinë në një ndalesë disa orëshe me qëllim dhënien e mbështetjes për rezistencën e opozitës iraniane që lufton kundër regjimit aktual të Iranit. Ish-zëvendës presidenti amerikan u prit nga lideri i opozitës i njohur ndërkombëtarisht Mariam Rajavi, ndryshe e quajtur nga mbështetësit e saj si presidenti e zgjedhur e kësaj rezistence politike për një Iran demokratik dhe sekular. Zëvendës presidenti Pence vizitoi me liderin e opozitës Muzeun e Rezistencës të ngritur në vend qëndrimin Ashraf 3, ku prej disa vitesh jetojnë opozitarët e Teheranit zyrtar. Qindra gra të veshura me të bardha për të treguar respekt ndaj mikut amerikan e pritën Mike Pence dhe bashkëshorten e tij me ovacione, me flamujt e kombit të tyre për ta falendëruar për mbështetjen që u ka dhënë. Dhe Mike Pence në adresimin përballë anëtarëve të MEK i kishte dy mesazhe. I pari se ai i mbështet ata, se populli amerikan i mbështet dhe se ata duhet kenë besim se Irani i lirë do të jetë realitet një ditë. Mesazhi i dytë i Mike Pence ishte kritikues ndaj administratës së Joe Biden. Ish-zëvendës presidenti amerikan tha gjatë takimit se Biden është duke marrë veprime që po hapin rrugën drejt zhvillimit nuklear të Iranit. Rezistenca dhe njësitë e rezistencës tuaja kontribuojnë në parime demokratike dhe lirinë dhe të drejtat themelore për çdo qytetar. Është një vizion për Iranin e lirë. Është një frymëzim për gjithë botën. Mariam Rajavi është e ardhmja e Iranit duke garantuar të drejtën e shprehjes, të drejtën e lirisë për popullin e Iranit. Themelet e parimeve demokratike për themelimin e një republike demokratike. Regjimi dhe tirania janë duke mashtruar gjithë botën që mund të ketë dhe një alternativë për një shah në Iran. Po dua t'ju siguroj, nuk është se ne konfuzohemi nga deklaratat të tilla. Kombi i Iranit do të ngrihet në një ditë të lavdishme, me një ardhme të shëndritshme, me paqe, prosperitet, stabilitet, lirin për të gjithë popullin e mirë të Iranit. Udhëheqësja e MEK ju drejtua Zotit Pence që në fillim të fjalës së saj me optimizëm, duke u mbështetur shpesh me ovacione gjatë fjalës së saj nga anëtarët e rezistencës. MEK ishte e para që ekspozoi projektet nukleare të regjimit që nga viti 1991 në 2002-shin zbuloi vendet sekrete të regjimit dhe informoi mbar botën. Pak ditë më parë, vendqëndrimin Ashraf 3 në Shqipëri e vizitoi edhe Mike Pompeo.